interesse natura, por nga ana tjetër, të gjitha këto elementë përbëjnë gjithashtu edhe një përgjegjësi të madhe nga ana e Shqipërisë, e cila duhet të tregohet në lartësinë e duhur në një botë të re dhe që ka rregullat e saj strikte. Për Shqipërinë pra do të jetë sfida kryesore është përfitimi plotësisht nga këto mundësi. Pra do të jetë theksore, sikurse e thash, që të garantohet një përmirësim i klimës së biznesit, gjithashtu edhe një administratë publike dhe institucione gjithnjë e më efikase dhe transparente në mënyrë që të shfrytëzohen gjithashtu edhe apo të ndërtohen ato institucione ekonomike sa më të shëndetshme dhe që vijnë në kundrejt atyre institucioneve që janë më pak apo që respektojnë më pak ligjin. Ne gjithsesi ne jemi të lumtur dhe të kënaqur për nivelin e bashkëpunimit mes dy vendeve tona edhe për e përket aspektit kulturor, sepse tashmë nuk kemi një thjesht një shtojtë dytore për sa e përket bashkëpunimit mes dy vendeve tona. Gjithashtu kemi edhe një numër të madh të studentëve shqiptar në Itali, të cilët studiojnë në universitetet italiane, gjithashtu kemi edhe mësues dhe lektorë të gjuhës italiane, të cilët veprojnë dhe ushtrojnë veprimtarinë e tyre në Shqipëri. Kemi gjithashtu edhe seksionet dëgjushe si në Tiranë, në Shkodër dhe në Korçë. Dhe pra, për studentët shqiptar, Italia është një pikë referimi për formimin e tyre kulturor dhe akademik. Dhe këtu do doja gjithashtu të përmendja edhe një fakt nga niveli personal, sepse studentët shqiptar janë të integruar më së miri dhe edhe në nivel universitar kam patur rastin që të njoh edhe studentë shqiptar, të cilët me të vërtet kanë qenë studentë që janë angazhuar maksimalisht dhe që janë shumë të përgjeshëm. Pra, shqiptarët nuk janë vetëm një ndër komunitetet më të numërta për sa i përket komunitetit studentor, por edhe një nga ato që është mbështetur gjerësisht në studimet, në kryerjen e studimeve. Dhe këtë ja konfirmova edhe kryeministri që edhe në sektorin kërkimor dhe shkencor të doja që të theksonim dhe të forconim më tej bashkëpunimin dhe për të kthyer, për të bërë në më të mundur që të kthehen në Shqipëri ata studentë të cilët kanë zgjedhur Italinë për të formuar apo të për të perfeksionuar më tej njohuritë e tyre dhe përgatitjen e tyre. Gjithashtu, nëse më lejoni, ke edhe dashuria që këta studentë apo këta të rinë shqiptarë që kanë ushqyer ndaj Italisë, ndaj gjuhës italiane.